aqër. Po, dhe a kishin njohuri për Kosovën, se tash është kogja e rëndësishme kur flasim për atë tilla, shpesh e konsiderojnë pjesë të Shqipërisë, Albania dhe aty e përfshin. A kishin njohuri konkretisht për Kosovën? Them, sinqerisht, ata njohurit kanë shumë pak rreth Kosovës, këta e që dihet rreth luftës së fundit, po është të vërtet, nga njerë bile mendojnë që jemi dikur nga Rusia andej, se na shohin të bardhë dhe mendojnë që gjua tingëllon ashtu, por me ardhen e tyre në këtë vend, pra në këtë detyrat e Ballkanit, e hap një diapazon të madh, siç ndodhi me rektorin e Bruneit, ku ishte prezent dhe për çdo vizitë që bënim, ai domethënë raportonte në rrjetet e sociale, kështu që bëri që më të madhe populli Bruneit me pa vende dhe me eksploru vendet e bukura të Kosovës. Prandaj është e ditur sikur shumë kosovarë që nuk dinë për Azinë Juglindore ose për Brunein, një ashtu edhe Brunei domethënë është i largët, thash mbi 10.000 km2, larg Kosovës, është i pasur, nuk